Selam alejkum. Alejkum selam. Unë po unë lexoj, do me thënë librat Kuranin e këto, po për mu fal, do me thënë këta e kum bo nijetin, po diçka sikur më pengon që nuk mundem mu fal sabahin edhe akshamin e kom patjetër, me qenë se edhe ku punoj, aty vazhdimisht ata falen. Po e qartë, e qartë. Selam alejkum. Selam alejkum. Sa i përket asaj që lexoj Kur'an dhe nuk falem, Wallahi shumë interesant. S'ka faqe në Kur'an që nuk thotë falni namaz. Gati, gati çdo faqe në Kur'an thotë ekimu sala, ekimu sala. Fal namaz, ata që fal namazin, ata që namaz, namaz. Në dinë që një ku lexon çdo faqe e thërret me thirr namaz, edhe apet i reziston gjitha këtyre thirrjeve jet pa u fal. Duhet bajagi njeri me kon, po them kështu i fort përballë këtyre këtyre thirrjeve të vazhdueshme me mbet rezistent ndaj këtyre thirrjeve mos me fal. Pse nuk falesh? Sabahin e akshamën. Po mirë, sabahi akshami janë dy namaze, e tri tjera. Unë të këshilloj që të dëgjosh ligjërata për namazin. Të dëgjosh ligjërata që flasin për namazin. Çka ndodh që nuk falesh? Arsyet që ti përmend pse nuk falesh, a janë arsye të pranueshme? Dëgjo ligjëratat që janë caktuara për namazin. Lexo libër për namazin. Përse namazi është një libër shumë e mirë. Lexo atë çka dy namazi, rreziqet nga braktisja e namazit. Kuptoje drejt se nuk bën me lon namazin. Nuk bën me lon namazin në asnjë rrethanë. Nëse shiko Allah xhelle ue ala e ka bërë obligim abdesin para namazit. Po s'ka ujë, me dhe. E falet njeri ungjun, e falet njeri shtrirë, e falet lidhun, e falet luftë. Në çdo situatë edhe nuk e lë namazin. Për shkak të rëndësisë së madhe që ka namazi. Andaj duhet me kuptu këtë rëndësi vallahi dhe mos me mos me neglizhu këtë obligim. Mos me marrë këtë punë si lloj, s'po them hajgare, por mos me marrë këtë punë kaq thjesht, valla. O, s'falna, subhanallah. Pa di çka do më mos m'u fal. Pa e duhet që të vetëdijesohemi. Kam folë disa herë për këtë çështje, edhe në këtë emision, por në raste tjera dhe hoxhallarët vazhdimisht flasin për këtë çështje, duhet të vetëdijesohemi, duhet ta kuptojmë se nuk bën pa namaz. Nuk bën. Dhe kam përmend disa herë, mos prit me lon krejt gjynahet e m'u fal. Atëherë namazi është për me lon gjynahet. E jo e kundërta. Dikush thotë po qysh m'u fal unë hala s'jam mlu. Po falu more. Falu edhe pse s'je mlu falu. Po unë qysh m'u fal hala punoj me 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 raki. Ata që punoj me raki haram e ki, po bile falu, zbute pak këtë haram. E kështu me radhë, e kështu me radhë. Çfarëdo lloj gjynahi që e bën, nuk ki arsye pse s'falesh, s'ki arsye. Falu. Falu, falu dhe falu. Se kështu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka porosit gjatë tërë jetës së tij dhe ka vdek ka vdek i dërguari sallallahu alaihi wasallam e në buzë të tij të bekume ka qenë fjala Es-sala, es-sala, o umeti jem, falne namazin, falne namazin. Kështu ka vdek Muhammedi s.a.s. Nga rëndësia e madhe që ka namazi. Me fal pesë vakte, me fal pesë vakte, tash, që që tashti, kushdo që po më dëgjon, e nuk i fal pesë vakte, tash, për hir të Allahut pendohu, që që tash, thuj tash po vendosi për hir të Allahut xhelle ue ala me fal pesë vakte, dhe kurrë n'dashtë Zoti s'ka me i lon, që që tash vendos, Mos e ngo shejtanin, po prit e nuk e di, s'ka çka prit. Tash fillo. Tash fillo, mos lejo asnjë hamendje, asnjë vesvese me mbjell shejtanin n'zemrën tënde. Kurrë mos le. Hiç. Ki gjynahe, ani namaz me namaz largon ato. Ki të këqija, namazi inshallah ato i eviton i shkatërron. Ki probleme, Allahu të ndihmon me namaz me t'i kalu. Ki borxhe, s'prish punë, me namaz ato inshallah bi idhnillah shërohen. Krejt çka ki me namaz, me namaz. Nuk ka pa namaz. Nuk ka pa namaz. Po nuk i di hoxhë lutjet të mësoj. S'prish punë, pa lutje falu. Pa lutje falu. Mësoj elhamd, elhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim, qëto veç mësoj, veç me qëto falu. Po as to nuk e di, ti të mësoj. Falu edhe ti të mësoj qëto. Mos prit me mësu elhamdin, falu. Thuj Allahu Akbar, rri subhanallah, shkon në ruku subhanallah, në sexhde subhanallah, veç me subhanallah falu dhe falu. Mos e le namazin, mos e le. Prej sonte për hir të Allahut mos e le mo namazin. Çdo kush që po na ndëgjon, çdo kush që po na ndëgjon. Unë të gjithëve po i drejtohem, të gjithëve pa përjashtim. Po i drejtohem, mos e le namazin. Mos e le namazin, qoftë mashkull apo qoftë femër. Çka do qofsh? Nëse je musliman, nëse je muslimane, për hir të Allahut të madh mos e le namazin më. Për hir të Allahut, për hir të besimit në Zotin, pendohu që tash, mos e lë namazin më kurrë. Pse kjo është vepër e madhe. Vallahi namazi punë e madhe, punë e madhe është namazi. Duhet ta kuptojmë drejt, mos ta lëmë kurrë namazin. Tash të pendohemi, të gëzohemi me këtë namaz. Ta gëzojmë Allahun xhelle ue ala me pendimin tonë. Allahun e madh e lus që të gjithë ata që nuk falen, Allahu xhelle ue ala i udhëzoftë që të falen.